Përshëndetje të ndërruar televizionistë, dhe mirë se erdhët në këtë edicion lajmesh këtu në një report. Një biznesmen I njohur në Durrës është plagosur mbrëmjen e sotme në afërsitë të banesës së tij. Ngjarja ka ndodhur në vendin e quajtur Katër Rrugët e Shijakut. Burime nga policia thanë se ngjarja ka ndodhur në Shijak, ku është plagosur Ilir Hoxha, 45 vjeç, pronari të paktën 5 bizneseve në Durrës, ku përfshihen një kazino, një lokal teksurilat dhe një biznes oksigjeni për mjekësinë, si dhe person me precedent penal I cili ishte skeduar më parë nga policia. Ngjarja ka ndodhur në vendin e quajtur Katër Rrugët e Shijakut, kur persona të paidentifikuar e qelluan biznesmenin, sapo ai zbriti nga mjeti tip BMW dhe ishte drejtuar shtëpisë. Ajo dërguar më njëherë në spitalin e Durrësit, ku ndodhet në gjendje tepër të rëndë. Policia ka mbritur më njëherë në vendngjarje dhe ka nisur hetime, të cilët janë përqendruar në të kaluarën e Hoxhës, ku larja e sapeve mes grupeve rivale dyshohet si shkaku më I fortë, por edhe konkurenca ndonse nuk përjashtohet mundësia e ndonjë konflikti të momentit. Autoritetet greke kanë fshehur dhunën e ushtruar në trupin e të burgosurit shqiptar Elia Kareli, si pasojë së cilës ai gjeti vdekjen në burgun e Nigritas në Greqi. Përpara se të përcjellej për në banesën e fundit në fshatin Zhupa në Fier, trupi I 42 vjeçarit I ushtrua ekspertizës mjeko-ligjore nga ekspertët shqiptar, nga e cila mësohet se në trupin e Karelit u gjetën 15 shenja dhune, ndërsa pala greke ka raportuar vetëm për disa prej këtyre. Ekspertiza e bërë në Greqi për vdekjen e Ilja Karelit nuk është e sakt pasi mungojnë shumë detaje. Burime zyrtare nga Prokuroria e Fierit thanë se në trupin e Ilja Karelit, I cili në Shqipëri njihet me emrin Kudret Kume, nga 15 shenja dhune të konstatuara nga ekspertët shqiptar që I kanë shkaktuar vdekjen, pala greke ka raportuar në akt ekspertimin e saj vetëm disa prej këtyre. Sipas burimeve në trupin e Pajet janë konstatuar fraktura në kafk dhe heqje e thonjve, si edhe dëmtime të tjera të rënda. Raporti përfundimtar I ekspertizës pritet të dalë në fundjavë dhe të bashkohet dosjes së prokurorisë. Nga ana tjetër, mediat greke raportuan se sipas ekspertizës mjeko-ligjore ndaj Karelit është ushtruar dhunë fizike dhe I është bërë elektroshok për gjatë 2 javëve të fundit. Më tej të njëjtat media theksojnë se 15 zyrtar të lartë të burgut të Malandrinos dhe Nigritas janë marrë në hetim dhe do të pyeten për rrethanat e ngjarjes, ndërsa autoritetet mohojnë ekzistencën e letrës së Karelit. Pas kallëzimit nga ana e familjarëve, prokuroria ka nisur hetimet dhe procedimin penal për vrasje, duke filluar me një riekspertim të trupit të viktimës, pasi sipas tyre akti I ekspertimit të sjellë nga Greqia ishte I paplot. Ndërkaq ditën e djeshme në Fier ka qenë edhe vetë drejtori mjekësisë ligjore I cili ka kryer ekspertizën. Pas kryerjes së ekspertizës mjeko-ligjore, trupi I 42 vjeçarit u është dorëzuar familjarëve, të cilët e kanë varrosur në varrezat e fshatit Zhupan të rrethit të Fierit. Ajo që ra në sy ishte prania e madhe e flamujve kuqezi që mbaheshin nga familjarët e të afërmit e 42 vjeçarit të vrarë në burgun grek në shenjë proteste. Në stërvitjen e 3000 trupave britanik të marinës mbretërore në ishullin e Sazanit në ver të vitit të kaluar, 30 ushtarë kanë pësuar dëmtime serioze nga gazi mustard. Sipas britanikës Daily Mail, ushtarët kanë pranuar problemet nga helmimet. Ministria e Jashtme përgënjeshtron Daily Mail, ndërsa ka reaguar edhe Ministria e Mbrojtjes, e cila tha se nuk ka pasur incidente gjatë stërvitjes, duke hedhur poshtë pretendimet e ngritura nga Daily Mail. Trupat britanike u stërvitën në Sazan kundër armëve kimike që kishte në përdorim ushtria siriane për një sulm të mundshëm për rrëzimin e Assad, sipas një investigimi të Daily Mail. 30 ushtarak të Royal Marines të trupave britanike u helmuan nga gazi mustard gjatë pushtimit 11 orësh të ishullit të fortifikuar të Sazanit. Ushtarakët e dëmtuar nga gazi helmues prodhim rus patën nevojë urgjente për ndihmë mjekësore. Daily Mail citon një prej marinësave që djemt kanë qenë në agoni. Lëkura në duart e tyre dhe në krah, shkohesh ndritshme dhe e kuqe. Teknologjia ushtarake dhe eksperimentet me gaz helmues janë zhvilluar në ishullin e Sazanit nga shkencëtarët rus, kur nisi fortifikimi I ishullit në periudhën që Shqipëria ishte antare bllokut ushtarak të Varshavës. Verën e vitit të kaluar, marinësat britanik ndërmorën një stërvitje të përbashkët me forcat e armatosura të Shqipërisë, duke ushtruar ushtrime si pushtimi I ishullit të Sazanit, si dhe marrja disa bazave ushtarake, si ajo në Biz të Martaneshit. Daily Mail citon një zëdhënës ushtarak britanik kur thotë se pati një hetim për shkakun e simptomave të helmimit gjatë ushtrimit për marrën e fortifikimit të ishullit dhe se rezultoi që shkaku të mos ishte gazi mustard apo lënë tjetër helmuese ushtarake, por një lloj bime që rritet në ishull.
Gjithsesi, ishulli ka qenë i banuar për më shumë se 30 vite dhe nuk është raportuar ndonjëherë për situatë masive helmimesh nga bimësia. Në verën e vitit të kaluar, mediat britanike publikuan lajme se këto trupa përgatiteshin për të ndërhyrë ushtarakisht në Siri, por zhvillimet politike dhe mungesa e marrjes së mbështetjes politike për realizimin e operacioneve ushtarake bëri që të mos kishte të tilla ndërhyrje në vendin e përfshirë nga luftat civile. Menjëherë pas publikimit të lajmit, ka ardhur reagimi dhe përgjigjeshtrimi i Ministrisë së Mbrojtjes në Tiranë. Sipas njoftimit, planizuesit e përbashkët nuk kanë identifikuar dhe vërejtur asnjë shenjë të mbetjeve kimike të dëmshme për shëndetin e trupave që do merrnin pjesë në stërvitje. E gjithë stërvitja e planizuar është zhvilluar sipas objektivave të saj dhe pa incidente gjatë ditëve të zhvillimit të saj. Në të gjitha raportimet e komandave të niveleve të ndryshme, nuk janë raportuar incidente apo shqetësime të trupave në terren, përfundon njoftimi i Ministrisë së Mbrojtjes. Për 45 minuta, organizatori i udhëtimit të rinjve në kanionet e Erzenit ka dhënë dëshminë e tij në komisariatin nr. 1. Burimet policore pohojnë për një raport se Ilir Dërgupi nuk ka pranuar përgjegjësinë për ngjarjen dhe se i kishte paralajmëruar 20 të rinj që të mos shkëputeshin nga grupi. Teksa vijuan përgjatë gjithë ditës kërkimet për gjetjen e 18 vjeçarit të humbur në kanonet e Erzenit për të ndërprerë në orën 18:30 për 45 minuta Ilir Gërdupi, organizatori i udhëtimit të rinjve, dha dëshminë e tij në ambientet e komisariatit nr. 1 në Tiranë. Për televizion në një report, Gërdupi mohoi faktin se ishte shoqëruar në polici duke mbrojtur vetëm versionin se u thirr për të dhënë një deklaratë. Kështu, organizatori 18 vjeçar sipas burimeve policore për një report mësohet të ketë mohuar kategorikisht faktin se ndodhi në vendin ku ranë dy të rinj, teksa rrëfen dhe çastin ku grupi i dytë është ndarë. U komunikova që të bashkoheshin me ne, por nuk na dëgjuan. Përgjësia ime qëndron vetëm në instruktime dhe këshillat që u japim atyre që na bashkohen, por nuk mund të marrim dot përsipër lëvizjet dhe dëshirat e të gjithëve, mësohet të ketë deklaruar Gërdupi. Ndërkaq pritet që në këtë komisariat të thirren dhe pjesëtar të tjerë nga grupi për më shumë se 50 vjetësh për të përcaktuar lëvizjet e secilit para dhe pas ngjarjes. Ndërkaq kërkimet nga Renea dhe plumbarët për gjetjen e Elion Alizotit mbaruan rreth orës 18:30 për shkak të errësirës, ndërsa mësohet se do të vijojnë ditën e nesërme. Vazhdojmë edicionin me të tjera informacione. Kryeministri Edi Rama ka mbërritur pasdites e kësaj të hënë në Berlin të Gjermanisë në një vizitë zyrtare që nisë gjatë ditës së martë. Mbërritjen e tij e ka njoftuar vetë shefi i qeverisë në Twitter. Rama do të ketë një seri takimesh ku më kryesore do të jetë natyrisht ajo me kancelaren gjermane Angela Merkel, e cila i rezervon kryeministrit të Shqipërisë një pritje të nivelit më të lartë protokollar. E për të mësuar rreth agendës së kryeministrit në Gjermani, do të kemi tani një lidhje të drejtë për drejtë telefonike nga Berlini me gazetarin ton Arber Hitaj. Përshëndetje Arber. Po, përshëndetje, mirë mbrëma nga Berlini. Në fakt, përveç asaj që fleti, duhet theksuar që kjo është një vizitë të tetë e rëndësishme, madje ndër më të rëndësishme që bën një kryetar shteti i një vendi si Shqipëria. Duhet theksuar që është një takim i cili pritet të fillojë zyrtarisht në fakt ditën e nesërme. Do të kemi një takim në fakt të zoti Rama fillimisht për sa i përket agjendës së takimeve. Takimin e parë do ta ketë me kryetarin e Bundestagut gjerman. Më tej do të ketë një pritje dhe një ceremoni zyrtare nga ana e kancelarës gjermane zonja Angela Merkel për të vazhduar më tej me një takim kokë më kokë dhe për të vazhduar prapë me një drekt pune. Ndërkohë që rreth orës 1:15-1:30 minuta pritet edhe një konferencë për shtyp e dy kryeministrave, ndërkohë që më pas zoti Rama do të zhvilloj edhe një takim mjaft të rëndësishëm me ministrin për ekonominë dhe industrinë, ministrin gjerman, një takim edhe tim mjaft të rëndësishëm pasi pritet që të bie dakord mes dy zyrtarëve për një sër marrëveshjesh mjaft të rëndësishme, sidomos në aspektin ekonomik. Ndërkohë kjo është pjesa e parë e agendës së kryeministrit të zotit Rama, pasi është parashikuar që në pasdite zoti Rama të mbaj edhe një fjalim para komitetit të jashtëm të Bundestagut gjerman. Padyshim që do të jetë një fjalim mjaft i rëndësishëm, pasi është fjalimi i parë që do të mbaj një kryetar shteti shqiptar në Bundestagun gjerman dhe që pritet jetë i fokusuar në bindjen e deputetëve gjerman që në qershor ata të japin dhe aprovimin e tyre për t'i dhënë Shqipërisë statusin e vendit kandidat, pasi kujtojmë këtu që Gjermania ishte ndër 5 ato vende europiane të cilat ishin skeptike dhe nuk ranë dakord që jepnin statusin kandidat Shqipërisë në muajin dhjetor, por e vendosën
që statusi të shtyej për në muajin qershor ku pritet që të kemi përsëri një mbledhje të Këshillit dhe të vendoset nëse Shqipëria do të jetë statusi i vendit kandidat. Siç e theksova, kjo është një nga vizitat më të rëndësishme që zhvillon një kryetar shteti shqiptar dhe që pritet nga një kancelar gjerman. Vizita e fundit e këtij niveli mjaft lart ka qenë gjatë periudhës së viteve 2001-2002 kur ka qenë kryeministër zoti Ilir Meta. Por ajo që bie në sy në këtë vizitë mjaft interesante dhe të rëndësishme, siç e thash, është dhe prania e shumë ministrave, pasi janë disa, janë 4 ministra që do të janë të pranishëm, dhe fjalë për zotin Erion Veliaj, për zotin Bledi Çuçi, për të vazhduar më tej dhe me ministra të tjerë, me zotin Arben Ametaj, ministri i Sipërmarrjes, apo edhe ministra e Integrimit, zonja Klajda Gjosha, e cila gjithashtu do të jetë pranishme në këto takime, pasi siç e thash, kjo është një vizitë mjaft e rëndësishme e cila nuk ka vetëm në fokus të saj në shkrimin e një sër marrëveshjeve që kanë të bëjnë me aspektin ekonomik, por është mjaft e rëndësishme pasi ka të bëjë me integrimin direkt të Shqipërisë në integrimin në Bashkimin Evropian. Pasi siç e theksova dhe pak më parë, pra dhe vetë Zoti Rama po angazhohet personalisht përveç ministrave të tij, po angazhohet personalisht që të bindi Gjermaninë që të japi votën e saj në favor dhe të tërhiqet nga i vendim pra që të japi Shqipërisë statusin e vendit kandidat në muajin qershor. Përveç ministrave dhe kryeministrit të pranishëm në këtë në këtë vizitë rëndësishme janë edhe një numër i madh deputetësh si nga Partia Demokratike, por edhe nga Partia Socialiste, pra mund të themi që politika shqiptare vjen e bashkuar në Berlin, me sa duket edhe për ato objektiva që janë të bashkëta veçanërisht për sa i përket statusit të vendit kandidat. Pritet që zyrtarisht të jemi të ketë në fakt deklarata të jetë edhe të transmetohet drejtpërdrejt së drejti deklarata kushtit e dy kryeministrave rreth orës 1:15, ndërkohë që gjithashtu do të ndjekim besoj fjalën live edhe të kryeministrit zotit Rama në komitetin e jashtëm të parlamentit të Gjerman ose Bundestagu, si që një ndryshe në orët e pas vitës. Dhe do të marim vesh në është atë diçka më shumë edhe në lidhje me qëndimin e Gjermanisë, sidomos përsa e përket atyre çështjeve që janë mjaft delikate, si që është status i vendit kandidat apo në shkrimi një sër marrëveshjeve mjaft të rëndësishme. Kjo këtë delegacioni në fakt përveç palës shqiptare është edhe ambasadori Gjermanisë në Tiranë, zoti Hoffman, i cili gjatë gjithë kohës ka shoqëruar delegacionin shqiptar dhe që pritet gjithashtu që të jetë i panishëm edhe në takimet që pritet të mbahen ditën e nesërme. Arber, unë të falenderoj për informacionet që na përcolle, pra e të ndërruar të rishikues, ishte gazetari Arber Hita, i cili na informoi drejtë për së drejti në lidhje telefonike nga Berlini mbi agendën e kryeministrit Edi Rama në Gjermani. 5 vjetori i antarësimit të Shqipërisë te NATO ka konfirmuar edhe njëherë ftojën e marrëdhënieve mes qeverisë dhe presidentit të Republikës Bujar Nishani. Në ceremoninë e zhvilluar me këtë rast, u vure mungesa e kreut të shtetit, ndonse zyrtarisht burime nga Ministria e Mbrojtjes tham për televizionin A1 Report se presidenti, njëherë është komandant i përgjithshëm i forcave të armatosura, ka marrë ftesë për të qenë i pranishëm. Gjatë kësaj të hënë, Shqipëria ka shënuar 5 vjetorin e antarësimit në NATO. Pikërisht për këtë arsye, Ministria e Mbrojtjes ka organizuar në ambientet e këtij institucioni një ceremoni të posaçme ku mori pjesë edhe kryeministri Edi Rama. Por ajo çka u vëre, ishte mungesa e presidentit të Republikës, zotit Bujar Nishani. Zyrtarisht për A1 Report, presidenca nëpërmjet zëdhënëses së saj Brikena Arapaj ka sqaruar se shkak për mungesën e Bujar Nishanit në ceremoni është bërë ftesa e dërguar pa protokoll dhe pa agjend nga ana e Ministrisë së Mbrojtjes, duke e konsideruar më tej këtë veprim si fyerje ndaj komandantit të përgjithshëm të forcave të armatosura Bujar Nishanit. Por nga ana tjetër, Ministria e Mbrojtjes bën të ditur se kreu të shtetit i është dërguar ftesa e protokolluar në datë 27 të këtij muaji, ora 14:00, ndërsa është rikujtuar po ashtu edhe nëpërmjet një telefonate për aktivitetin gjatë ditëve të fundit. Sipas Ministrisë së Mbrojtjes, nga ana e institucionit të presidencës, nuk është faqur asnjë interes për agendën. Gjatë ceremonisë, kryeministri Edi Rama ndau bindjen e përbashkët, sikurse presidenti amerikan Barack Obama, se liria nuk mund të sigurohet falas. Presidenti Barack Obama tha: "Situata në Ukrainë na kujton se liria nuk është
falas. Freedom is not free. Gjaku I dëshmorit ton, kapiten Feti Voglit, dhe gjaku I shumë djemve e vajzave, ushtarak dhe ushtarake. Në gjirin e forcave aleate, në frontet ku kjo aleancë lufton për lirin dhe sigurin, janë dëshmia më kuptim plot e çmimit lirisë. Shefi ekzekutivit ka siguruar po ashtu se transformimi rrënjësor I sigurisë kombëtare dhe reformat e thella në institucionet e sigurisë mbeten prioriteti I qeverisë shqiptare. Qeveria e Shqipërisë, krahas inovacionit dhe progresit të vazhdueshëm, e ka sigurinë moton qendrore të përpjekjes së saj për të ecur më shpejt drejt rilindjes. Turbullirat e rrezikshme në një vend si Ukraina, ndryshimi arbitrar I kufive shtetror, ilustrojnë në mënyrën më brutale domethënien e madhe të përpjekjes për siguri dhe nga ana tjetër të mungesës së sigurisë në botë. Ndërsa Ministri e Mbrojtjes Mimi Kodheli shprehu gatishmërinë e qeverisë shqiptare për të vijuar me reformat në fushën e sigurisë. Së pari ne synojmë të bëjmë rregullime ligjore përkatëse, duke filluar nga dokumentat strategjik kombëtar dhe ushtarak, për të garantuar një bazë ligjore të shëndosh dhe të përditësuar. Së dyti qëllimi ynë është të realizojmë sa më shpejt ristrukturimin e të gjithë dispozitivit të forcave të armatosura për ta bërë atë më të shtrëvjellët dhe më të ndërveprueshëm. Në detyrat e brendshme dhe ato të jashtme sipas nevojës. Më 1 prill 2009 Shqipëria së bashku me Kroacinë u bën vendet e 27 dhe 28 organizatës më të fuqishme ushtarake në botë. Antarësimi I Shqipërisë u konsiderua shumë I rëndësishëm për stabilitetin në Ballkan. Nga burimet e një raport mësohet se presidenti Bujar Nishani për 5 vjetorin e antarësimit në NATO do të zhvillojë ditën e martë një aktivitet në Pallatin e Brigadave. Veprim ky që nxjerr në pa edhe një herë ftohjen e marrëdhënieve mes qeverisë dhe presidentit të Republikës Bujar Nishanit. Drejtoria e përgjithshme e Luiznit ka sqaruar sot opinionin publik dhe koordinatoren e Partisë Demokratike për media zonjën Silvi Bardhi mbi akuzat e bëra për rastin e Hotel Diplomat. Sipas këtij sqarimi, Luizni deklaron se nëse Partia Demokratike do ta kishte kërkuar dokumentacionin, do t'ua kishte vënë në dispozicion pa pasur nevoja të bënin fotografi fshehurazi. Sipas Luiznit, subjekti në fjalë ka bërë vetë deklarimin dhe me një vendim të Këshillit të Ministrave dhe me firmë të kryeministrit Sali Berisha, subjekti ka kaluar pronësia e trullit. Në bazë të kësaj VKM-je dhe kualifikimit të dosjes, subjekti ka kryer pagesën e trullit. Në fund të procesit në datë 12/12/2011, subjektit I është lidhur kontrata e kalimit të pronësisë për parcelën ndërtimore e firmosur nga ish drejtori I përgjithshëm I Luiznit Shaban Memia. Duke filluar që nga dita e nesërme 1 prill hyn në fuqi lista e re e barnave me rimbursim. Në këtë listë janë futur për herë të parë 56 medikamente të reja dhe ajo është zgjeruar kryesisht për fëmijët, gratë shtazëna, pensionistët, të sëmurët me kancer, të sëmurët kardiake e tjerë. Po ashtu duke filluar që nga nesër të gjitha barnat do të kushtojnë 10% më lirë pasi hyn në fuqi vendimi I qeverisë për heqjen e TVSH-së së barnave. Duke filluar që nga dita e martë, 1 prill 2014, hyn në fuqi lista e re e barnave me rimbursim. Janë plot 56 medikamente të reja që janë shtuar kësaj liste, duke e çuar numrin total të listës e barnave me rimbursim në 477. Medikamente të reja që janë shtuar këtë vit listës shërbejnë kryesisht për sëmundje si diabeti, anemit, sëmundjet kardiake, disa sëmundje tumorale, neurologjit, nefrologjin, shëndetin mendor dhe okulistikën. Për drejtorin e fondit të sigurimeve shëndetësore, Astrid Beci, rrisia e këtij viti është dhe përfshirja disa sëmundjeve të mpambulluara më parë, si disa lloje tumoresh, hepatiti B dhe C, çrregullimet hormonale, apo dhe varësia nga alkoli. Sipas tij, trajtimi këtyre nozologjive, duke filluar që nga nesër, do të bëhet me barna që hyjnë në listën e rimbursimit për herë të parë. Po ashtu, duke filluar që nga nesër, barna do të kushtojnë më lirë, pasi hiqet edhe TVSH-ja mbi medikamentet. Në hartimin e kësaj liste, Fondi I Sigurimeve Shëndetësore ka përfshirë nevojat reale të popullatës, bazuar në përparësitë vendosura pas konsultave të gjëra me drejtuesit e të gjitha katedrave, me shoqatat e pacientëve. Lista është zgjeruar për të gjitha kategoritë, veçanërisht për fëmijët, gratë shtatzëna, pensionistët, të sëmurët me kancer,
si dhe të sëmurët kardiak. Fondi i listës së barnave është rreth 8.4 miliard lekë të reja dhe do të mbulohet nga fondi i sigurimeve shëndetësore. Gjashtë vite pas tragjedisë Gërdesit, familjarët e viktimeve i drejtohen sërish gjykatës për dëm shpërblim. Padia këtëherë është regjistruar në gjykatën e lartë, ku Uran Deliu së bashku me 5 padisë të tjerë, kërkojnë nga gjykata shpagimin e dëmit pasuror për humbin e jetës e viktimeve në shpërthimin e Gërdesit. Uran Deliu nga tragjedia e Gërdesit ka humbur 6 pjestar me syre djalin 4 vjeç, bashorten dhe nënën e ti. Pala e paditur është Ministria e Mbrojtjes dhe Këshilli i Ministrave, ndërsa ende gjykata nuk ka caktuar një relator apo datë gjykimi. Një efektiv policie në Rogozhin, i cili të premten teksa ishte një gjendje të dhëruar, përplasi 5 kalimtarë është arrestuar nga shërbimi i kontrollit të brendshëm. Policia njofton se shërbimi i kontrollit të brendshëm arrestoi në flagrancë punonjësin e policisë të rolit bazë Ramadan Zeqo me detyrë specialisti i hetimit dhe parandalimit të krimeve në stacionin e policisë Rogozhin. Mbi policin rëndojnë dy akuza, shkelje rregullave të qarkullimit rrugor dhe drejtimi i automjetit në mënyrë të parregullt. Ngjarja ndodhi ditën e premte në aksin rrugor pompat çerm të Lushnjës, kur specialisti i hetimit dhe parandalimit të krimeve Ramadan Zeqo, duke drejtuar automjetin me targa DR2134B, humbi kontrollin e mjetit dhe goditi një grup këmësorësh prej 5 vetash, duke dëmtuar shtetasit me inicialet DM dhe AD, ndërkaq rezultoi se në momentin e ngjarjes efektivi kishte konsumuar alkol. Zbulohen dhe azgjësohen në periferi të Vlorës dy parcela të mbjella me bim narkotike e dyshuar si kanabis sativa. Nga një aksioni Delta Forces në bashkëpunim me policinë kufitare të Guardi di Financës dhe policinë e shtetit është zbuluar një sipërfaqe e mbjell me 500 rënje hashash në vendin e quajtur Lera e Zezë në fshatin Akërni të komunës Novosel në Vlorë. Policia zbulon në pyllin e Akërniz rreth 10 km larg Novoselës një parcel ku ishin hapur 500 gropa për mbjelljen e fidanve të kanabisit. Ky është rasti i parë i kultivimit të kanabisit i zbuluar nga policia për këtë vit. Për të përftuar parcelën dhe fshetësinë e saj, autorët kanë prerë pemët dhe pastruar shkurët e pyllit në një sipërfaqe rreth 100 metra katror dhe kishin punuar e plehruar tokën. Në të njëjtën parcelë është gjetur edhe një serë mbuluar me plastmas ku ishin kultivuar kubikët e kanabisit për të përftuar fidanët për mbjelljen nga farrat. Si pas policisë, autorët kanë patur muaj të tërë përgatitjeje, janë kujdesur për të nxjerrë fidanët, i kanë ruajtur dhe kultivuar ato. Kamera e një report ka shkuar në vendin ku ishte parcela për mbjelljen e kanabisit dhe ka parë nga afër me sa kujdes ishte zgjedhur vendi për të mos rënë në sy. Pasi kalon një rrugë të keqe, duhet rreth 3 çerekore rrugë në këmbë për të mbërritur në parcelë. Policia e shtetit në bashkëpunim me Guardia di Financa, policinë kufitare si dhe Delta Forcen kanë bërë të mundur aksionin për sekuestrimin e këtyre dy pronave. Në pamje duket edhe një pus i hapur prej autorëve për të siguruar ujin e domosdoshëm për kultivimin e kanabisit edhe për periudhën e nxehtë të verës. Policia ka sekuestruar fidanet e kanabisit ndërsa ka shkulur bimët e mbjella. Hetimet janë fokusuar në identifikimin dhe kapjen e autorëve të kultivimit. Takimi i sotëm ndërmjet kryeministit të Kosovës Hashim Thaçi dhe atij të Serbisë Ivica Dačić për çështjen e funksionalizimit të drejtësisë në veri ka përfunduar pa ndonjë marrëveshje. Edhe pse kryeministri Thaçi ka shprehur përpara nisjes bindjen se ky takim do të sillte marrëveshje, ajo nuk ekziston. Por të dyja palët kanë pohuar se kjo është vetëm çështje teknike. Dialogu ishte parashikuar të niste në orën 3, por ka filluar pas orës 6 dhe takimi ndërmjet dy kryeministrave ka zgjatur vetëm më shumë se një orë. Baronesha është takuar me të dy delegacionet ndarasin, ndërsa në muajin prill pritet të ketë edhe një takim. Takimi i 31 marsit në Bruksel është i 23-ti me radhë në këtë nivel, por i pari pas zgjedhjeve parlamentare në Serbi.
Djatha ka triumfuar në zgjedhjet vendore në Francë duke mposhtur të majtët e partisë së presidentit aktual François Hollande. Kryeministri aktual jep dorëheqje ndërsa Hollande pritet të propozojë ministrin aktual të brendshëm si kryeministër të ri të vendit. Ndërsa në Turqi është rikonfirmuar si më e forta partia e kryeministrit Erdogan duke marrë mbi 45% të votave. Kryeministri francez Jean-Marc Ayrault ka dhënë dorëheqjen pas rezultatit të dobët arritur nga partia e tij socialiste gjatë zgjedhjeve vendore në Francë. Sipas agjencisë së lajmeve Reuters, pritet që presidenti François Hollande të emërojë ministrin e brendshëm Manuel Valls si kryeministër të ri të vendit. Lajmërimi pritet të bëhet gjatë pasdites së ditës së hënë. Në zgjedhjet e së dielës, partia e qendrës së djathtë Unioni për një lëvizje popullore fitoi raundin e dytë të zgjedhjeve vendore në Francë, duke konfirmuar disfatën e socialistëve. Të paktën 140 qytete të cilat drejtoheshin nga të majtët kaluan në qeverisje në UMP, duke ndëshkuar kështu Partinë Socialiste të presidentit François Hollande. I vetmi ngushëllim për socialistët është Anne Hidalgo, e cila është femra e parë kryebashkiake e Parisit, duke mundur sfiduesen e partisë UMP, Nathalie Kosciusko-Morizet, me 54.5% të votave. Hidalgo do u jap mundësi socialistëve të mbajnë për 6 vite të tjerë karrikën e bashkisë së kryeqytetit. E djatha franceze ka arritur të fitojë zgjedhjet me 45.91% të votave, kundrejt 40.57% të së majtës, ndërkohë rezultatet e para tregojnë se ekstremistët e djathtë të Frontit Kombëtar, me në krye Marine Le Pen, ka arritur të fitojë në 11 qytete në të gjithë vendin, një rekord historik për këtë parti, e cila më parë ka arritur të fitojë në vetëm 4 qytete në fund të viteve 90. Mediat ndërkombëtare quajnë një humbje të thellë të qeverisë franceze duke humbur në 155 qytete. Zgjedhjet e datës 30 mars ishin konsideruar një referendum mbi presidentin François Hollande pas dy viteve të parë të qëndrimit të tij në presidencë. Kryeministri turk Recep Tayyip Erdogan po gozon rezultatin e partisë së tij AKP, e cila dominon zgjedhjet administrative të zhvilluara të dielën e 30 marsit. Në këto zgjedhje partia e tij ka arritur të marrë 45% të votave. Skandalet dhe akuzat e 4 muajve të fundit duket se po zhduken pas zhvillimit të zgjedhjeve në Turqi. I vetmi qytet që ka kundërshtuar ka qenë Ankaraja, ndërsa pjesa tjetër e Turqisë ka konfirmuar besimin tek lideri Erdogan, i përfshirë në përqime telefonike i akuzuar për korrupsion. Opozita e vendit ka denoncuar se ka pasur parregullsi në këto zgjedhje, ndërsa Erdogan pas zgjedhjeve ka premtuar se të gjithë tradhtarët e vendit do ta paguajnë. Ky kërcënim i drejtohet ish aleatit të tij Fethullah Gülen, që sipas Erdogan ka organizuar gjithçka mbi akuzat për korrupsion në dëm të tij dhe të personaliteteve të qeverisë. Ditën e djeshme pa kohë për para zhvillimit të procesit zgjedhor, tensioni ka qenë i lartë në vend, duke u kthyer në dhunë ku pati 8 viktima dhe 18 të plagosur. Ngjarja e rënd ndodhi në jug të vendit, ku mbështetëse dy rivalve politik u përleshën mes tyre. Autoritetet bën të ditur se viktimat ishin pjesëtar të familjeve të rivalve politik. Të nderuar të rishikues, përfundojmë këtu me informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmesh. Ndërsa për zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni, bota, por dhe lajmet nga sporti, ju mund të jeni në çdo moment duke klikuar në faqen tonë të internetit shqiptare.com. Ju në qëndroni me një raport.